Shikues të Radio Televizionit Syri Blu, vazhdojmë të përcjellim tek ju atmosferën që krijohet në për diskotekat shqiptare këtu në Zvicër me rastin e ndrimit të motmoteve vitit të ri. Dhe për të përcjell edhe mesazhin e artisteve të estradës shqiptare të cilët kujdesen për të krijuar atmosferën për diskotekat. Pra ne kemi këngëtaren Farije Zogaj. Farije, si do e vlerësonit vitin që shkoi për ju? Viti që shkoi ka qenë një vit shumë i suksesshëm, mjaft i mirë. Mbi gjitha shneti ka qenë mirë, gjithçka ka qenë okay. Por për këtë vit, shpresojmë që tjetë edhe i më i favorshëm për gjithë një shqiptarët. Çfarë plane keni për vitin 2016? Planet gjithmonë janë surpriza, ka shumë faktikisht. Po me shnetin para, mendoj që do ketë shumë senet mira nga neve. E cili do ishte mesazhi për gjithë shikuesit e Radio Televizionit të Syri Blu dhe shqiptarëve anën bankut dhe që janë? Unë uroj tjetë një vit i suksesshëm për gjithë, njerë në radhë parë nuk diskutohet shneti, është në pytje tjenë gjithë mirë, tjenë lumë tërë në familjet e tyre. Mbi gjitha, një dëshire imja është shumë e veçantë, nga që edhe mbahem pak patriote. Uroj që inshallah sa më shpejt bëhet bashkimi i trojeve shqiptare. Nuk duhet ketë kufi, as Kosovë, as Shqipëri, as Maqedoni. Kjo është dëshira ime, mesazhi im për Syrin Blu. Ju përshëndes. Ju faleminderit. Edhe juve. Shikues të Radio Televizionit Syri Blu, ishte intervista me këngëtaren Farije Zogaj, këtu në një nga lokalet shqiptare në diasporë.